Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski sot ka folur për hartën e Shqipërisë së Madhe në Muzeun e Luftëtarëve të UÇK-s në Sopot, duke theksuar se është vendosur 145 vjet me vonesë dhe se si kjo hartë ka në të gjitha vendet e Ballkanit. Kovacevski tha se më e rëndësishmja për ne është vetëm harta me vendet antare të NATO-s dhe së shpejti edhe harta me Evropën e Bashkuar. Besoj se kjo që kemi sot si shoqëri nuk i bën as pak të rëndësishme hartat e tilla, sepse pas vitit 2001 dhe pas hyrjes në NATO, ne në vendin ton kemi hartat e tjera që janë të rëndësishme. Kjo është harta e vendeve antare të NATO-s dhe me fillimin e negociatave me BE-n, harta që do të kemi ne dhe shpresoj se do ta ketë i gjithë Ballkani Perëndimor, është harta e Evropës së Bashkuar. Gjithçka tjetër është 145 vjet me vonesë. Kovacevski shtoi se karakteristik e këtij rasti është se është pronë private. Nëse do të ishte shoqërore, atëherë duhet të jepet leje nga komuna, ndërsa komuna e Kumanovës nuk ka informacion për këtë. Reagim për hartën e Shqipërisë së Madhe, në hapjen e së cilës këtë fundjavë mori pjesë edhe kryesia e BDI-s, ka bërë edhe kryetari i VMRO-DPMNE-s, Hristian Mickoski. Ai tha se BDI-ja dhe Ali Ahmeti për të mbrojtur krimin që po e bëjnë dhe eksodin që po ndodh, po mundohen të defokusohen me mesazhe të tilla nacionaliste dhe shoviniste. Për ndryshe shkaki debateve dhe reagimeve ndër etnike, ka qenë vizita e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në Tetov dhe Çair në muajin ngushtë të këtij viti. Gjatë vizitës në Tetov u organizua një manifestim në të cilën u valvit një flamur me hartën e Shqipërisë së Madhe dhe është intonuar vetë himni kombëtar dhe jo himni shtetëror i Maqedonisë së Veriut, e as nuk është faqur flamuri shtetëror.